kemi filluar tani t'i kthejmë gjithë shka në normalizim, pra do me thonë tavolinatve që janë gati për me shku poshtë bashkë me llampën, edhe janë largu të gjitha gjanat nga koridori në altë. Ja, dhe zbukurimi i shkollëve që ka qenë këtu, të janë largu të gjitha, i kemi largu edhe janë pastruta. Hello, France! Përshëndetje, mirë se erdhët edhe sot me 3 janar të vitit 2015, logo e Gjanuari 2015, kështu që dal nga dalë që shka po përfundan, edhe me këtë logo që shka po dekoracioni po kthehet në vendin e vet, në ato pakitat dhe po kthehet dekoracioni tjetër që arne na nevojitet gjatë gjithë vitit tani më, edhe pak a shumë unë i kam largu, unë i kam punu sot kogja, i kam pru sot sanet, nuk kam ndryshu kur gjë njëherë, i kam largu për mi ju tregu edhe gjona tjera. Kështu që po vazhdojmë edhe do t'ju tregojmë dal nga dal edhe se qa kom bu, qa kom nëzirë. Kështut, e kom nëzirë pakon e kësaj bredhe, tani më vetëm do t'a vendosim, o do t'a largoj, e kom nëzirë kësë bukurim që do t'a vendos këtu, por do t'a largoj këtë palumën këtu, do më thëmë palumat nga këtu dhe nga këtu do t'i largoj. Pastaj, e kom nëzirë këtë mbulisën këtu të rumbullak, kështut, shikoni, për me vendos poshtë atje për funi televizorit aty, ku ka qenë edhe kësi mbulesë, do më thënë kjo, kësi loj mbulesë, këto e kom largu nga aty ku ju tregova parëzit të lampa dhe të tri tavolina, do më thënë, i kom largu edhe fjollat e borës nga aty të shkallët ku kanë qenë, të voglat, po i kom largu edhe të mdhajat ku ka qenë edhe zbukurimet në të shkallët aty. Pastaj, i largova këto dy pinguina që kanë qenë atje poshtë një herë, në koridorin poshtë, tani këtu, të tri tavolina, të largova dhe këtë qiriun, tani do t'i largoj të gjitha, do t'i fusë në paket, edhe këtu dy snowman do t'i largoj, edhe këtë që ka qenë të shkallët, kapel e baba gjyshit, e largova dhe mbulesën, kurse e nëzora këtë mbules këtu për me vendosë për funi të kjo mbules. Tani këtë kuqën do t'a largoj, edhe do t'i vendosë këtu, bashkë me ato të vogla që jënë për këtu dhe për këtu. Pastaj, i nxorra këto dy qirin që i kini pa, do t'i vendos poshtë në dhomën e ditës një herë me atë mbulesën e bardhë të rumbullakt, kështu që është. Ato vetëm e kom vendos edhe tani do t'a largoj për mi vendos këto dyja. Do më thonë, e kom vendos mbulesën e parë, do t'i vendos edhe këto dy qirin e parë. Si dhe tani, kjo mbulesë e kini pa kur ka qenë Snow Whale, nga këtu që ka qenë këtu e punune, do më thënë kjo mbules, kjo mbules do t'a vendos aty të tavolina e shtrati, do më thënë do t'i largoj ato mbulesat e dekoracioneve, do më thënë që janë këtu, kështu do t'i largoj e do t'a vendos këto të bardh atje, si dhe këtë jetrën të bardh këtu të tabureja ime, do më thënë do t'a largoj edhe këto, edhe do t'a vendos tu, si dhe këtë mbulesën e jastëkut dekorues, do më thonë edhe këto atje të kuqën, do t'a largoj dhe do t'a vendos të bardhë, do më thonë, kam bërë një kombinim të bardhë kësaj rrëdhe, do më thonë të gjelbërt me të bardhë, të bardhë, shiko me qirin të bardhë, gjithë shka për me bu dimri, do më thonë dimri po fillon edhe gjithë shka me bardhë, burë, halo kemi burë, halo kemi ftoft, kështu që për atë arsye edhe do t'i vendus të bardha tani më deri në një muaj të caktuar. Kështu që do t'ju tregoj edhe diçka tjetër. Unë do t'a largoj tani ato lojnën kaprolin që është tani më dhe do t'a vendus këtë këtu dhe këto do t'a vendus të porta.
Një Hello Italia, një kështu figurë tjetër, do me thënë do t'a largoj, atu do t'a vendos to si dhe do t'a largoj tani edhe bridhin e vogël, e vogël, e vogël, do t'ja largoj këtu dekoracione dhe do t'i fus në atë plastikën atje. Kurse unë i kom largu edhe... Unë e kom largu këto, do më thonë një e dini që kanë qenë të shkollë, do më thonë gjithë me ato tjerat, dhe i largova dhe këtu, tas do t'i fusë në këtë facing këtu, si dhe i largova këtu që ka qenë të shtrati im përmbi shtratin tim atje, kështu që ndalë nga dalë do të punoj edhe do t'a shini se si për i regulloj. Shikoni sa bukur bo, kjo me të bardhë këtu, do më thonë shumë bukur u vendos, e vendosa edhe këto me bardhë, me gjelbërt, pse për me shku komplet me këto, kjo ka një gjatë të bardhë për mi, si të i dukshme, do më thonë për shkun shumë bukur bashkë, kjo sa bukur përin, u jem këtu gjithmonë, e kam vendos edhe këtu San Francescon, të rindani gjithmonë edhe lampa ime, si dhe këtu e ndryshova, shiko, e vendosa mendën time. Pse këtë mendë, sepse shkon me këto të verdhë që ka të kuqe, shiko sa bukur po kombinohen bashkë, e ndruva edhe këto, jastëkën dekorues, si dhe jastëkën e kresë. Shiko sa i bukur, të më thonë, taman krejt bardhë kështu komplet, të më thonë, sina e januarit apo e dimrit me të bardhë. Si dhe, unë i largova, do me thonë, prej këtushit ato që kenë bredhat, zbukurimet, si dhe nesër, do t'i largoj këtu, shtëpijat, edhe këtu, tani do t'i largoj, edhe këto, do me thonë, i largova të gjitha këtu dekoracionin, dhe janë tani edhe të të prisim edhe mi largu tash posht mi qua aty ku e kam vendin si dhe këtu ja i larguva edhe këtu shiko edhe këtu se si përin sa bukur këto që vendosa bardh edhe kjo këtu përshkon me këto që e ko si për mi bardh me këtu shiko sa bukur si dhe unë i larguva këtu të jastëkave këtu dekorimet këtu dhe e larguva mindën kështu që ja, pra të gjitha u larguan, tash qa kam betur, me largu vetëm edhe këto, me largu edhe këto me qitën vend vetin, me largu do me thonë edhe këto apelu këtu për poshtë, edhe kështu do me thonë tani vetëm edhe këto do t'i vendos në atë librin, që e kini po atë librin, do me thonë do t'i vendos për milion për vitin tjetër, mi vendos, si dhe e vendosa edhe bredhin mbranda këtu, për mes që nalë të poshtë, edhe këto ku e ka vendin aty, dhe unë e vura edhe dekoracionin mrena këtu, do më thoni i vendosa edhe këto, si dhe i vendosa i largova këto, i largova këtu, i largova snowman, këtë qirion, edhe dekoracionin që a ke, shiko, bredhat atje ku kënë të shtëpit aty, edhe pinguinat, edhe shiko dekoracionit që kjenë në bredh, gjitha i largova, i vendosa këtu mirë, tani po presim edhe nesër mi largove disa tjera, edhe pastaj me në fund edhe bredhe. Unë prap i largoj edhe këtu që më kanë mbetur, edhe po përfundoj për sonte, edhe për sonte, sepse është ora 18:30, nduket e ma tipër, kështu që po punoj edhe diçka, edhe me sot me 3 janor, po përfundojmë edhe vlogo gjenari, kështu që për me vazhdu njësër me 4, mjë tregu edhe diçka tjetër, qa po me largu, qa po me po, tung tung, shihemi nesër edhe me dekoracionin do të me pasi që është duket kjo këtu, këtu do t'i largojmë këtu, këtu do të vendosim diçka, edhe një kësi tjetër e kom e dini jës, por sa t'i largoj edhe këtu, këtu, atëherë do t'i vendosim gjitha edhe dal nga dal po vim dejte fundi i vlogove edhe dejte fundi i dekoracionit, kështu që na kam bitur vetëm edhe këtu mi largu që janë këtu, edhe po përfundojmë me sa. Tung tung, natën e mirë, ditën e mirë, kush e shikon ditën, edhe po ju falenderoj, po ju përshëndes, edhe po ju lutem nesër takim me 4 dhe 4 janë norë. A vrej që ju shumë sunë dhe tuar. Tung tung.